Ligji i ri për sistemin e adresave që sapo ka hyrë në fuqi ka vënë në lëvizje prej kohësh edhe Bashkinë Shkodër. Juristi i zyrës së planifikimit dhe territorit Roland Çomo deklaron se tashmë është drejt fundit procesi për evidentimin e adresave. Bashkia Shkodër ka filluar një proces përditësimi me grupe pune kur janë përfshirë një numër i madh edhe të personelit të administratës Bashkisë Shkodër. Gjithashtu në këtë proces janë përfshirë të gjithë administratorët e njësive administrative. Kryesisht puna për sistemin e adresave, thot juristi Çomo, është përqendruar në njësitë administrative. Kryesisht është përqendruar në njësitë të cilat janë me një numër të me një dësi pra numri banorësh. Puna e këtyre grupeve konsiston në identifikimin e banorëve, pra numrin e përgjithshëm banorëve të zonave, në identifikimin e ndërtesave dhe në numrin e apartamenteve dhe godinave. Pothuajse kanë përfunduar të gjitha regjistrimet, kanë mbetur vetëm tashti identifikimi dhe vendosja e numrit të apartamenteve, të cilat bëhen për çdo ndërtesë dhe funksionaliteti i gjitha godinave. Proces tjetër i rëndësishëm është edhe emërtesa e rrugëve të cilat janë të nëpër këto njësitë administrative. Ka vend për disa përmirësime, për disa rrugë që t'i vendosë ndoshta emra më të përshtatshëm. Qytetarët që nuk e kanë të saktë adresën janë detyruar që ta deklarojnë ose gjobiten. Një ndryshim që mund të provokojë, por që është urdhër i Ministrisë së Brendshme, është vendosja e emërtimeve të huaja me bazë etnike aty ku banojnë pakica të ndryshme. Të gjithë qytetarët janë të detyruar të paraqisin adresën e saktë pranë zyrave të gjendjeve civile nëpër njësitë përkatëse. Brenda muajit korrik të këtij viti, pra e kanë pasaj fillojnë penalitetet. Në këto emërtesat e tabelave që vendosen në rrugë, do të kenë parasysh edhe këto përkasit etnike, që janë domethënë që pakicat etnike më saktë, për të vendosur emërtimin dhe në gjuhën e tyre sipas udhëzimit të Ministrisë së Brendshme. Edhe pse pati një debat para pak kohësh në qytetin e Shkodrës, emërtimi i rrugëve, sheshëve, bulevardeve, por edhe apartamenteve dhe njësive të tjera janë të sistemuara me emrat përkatës, çka do të thotë se nuk ka një volum të madh në ligjin e ri të regjistrimit të adresave.